Mirë, do të flasim tani për një shfaqe shumë interesante që uh, është në skenën, po vendosë e të ditë në skenën e teatrit komptar eksperimental kujtim Spahi vogli, në bashkëpunim me qëndrën multimedia në Prishtin, është fjalla për uh, shfaqe në quajtur Gajo, një dram nga jeton Nezira, në Zirar, në në interpretimin e Edona Reshitaj, Julie Miri, Verona Kogja, Rafael Hoxha i Blend Sadiku. Uh, shfaqe apë? Si Sjell një njarje të ndodhur në vitin 2019, kur në Kosovë vushënuan një seri sulmesh fizike mbi një grua Rome transgender, drama gajo, një term që Rome të përdorin për jo Rome, që nënë të nëzis një debat mbi racizmin dhe ekstremizmin e dhunë shumë të të rindë në Kosovë, por edhe në Shqipëri po ashtu që nënë të hullumtoj dhe të analizoj këtë shekull të mosdjes dhe intolerancës. Për të folur më tepër për këtë shfaqje, Unë kam kënajsin të kemë në studio e Dona Reshita. I falim dirit e Dona që e në studio. Falim dirit për ftesën. Shfaqet e fundit të qëndrës multimedia në Tiran, si rikëtimi i Karl Majt, si uh, pestinet armikut poblit, po edhe kjo shfaqe, uh, janë shfaqe që në gjallin shumë debat, sala, përfshihet, uh, du më thënë janë, janë, janë shfaqe shumë politike në thelbë. Uh, Qëfar qëfar të rejton, unë e përmënda pako, qëfar të rejton kjo shfaqe dhe uh, si, si e bën shëqërin të ndihet? Uh, Filimesht, uh, unë jëmë uh, aktore teatrit të Kosovës, uh, rezidente, në ansambëllë. Dhe uh, jo vetëm qendra multimedia, po sigurisht që uh, në veçantin qendra multimedia, në përgjithsin Kosovë bëjnë shfaqe politike, ku teatri nuk shfridzohet vetëm si vend i fjallës e bukur dhe stilizimeve, po vendi ku thuhet e vërteta, ku ngritët zoni për uh, problematika të ndryshme të shëshnis tonë, një farë përplasje e realitetit, sepse realisht kemi nevoj për për e këti realitetit, sepse një shëshni kur i, i mbulonë uh, të metat e veta nuk ka mundësime për paru, kështu që ato duen medal në pa, mju uh, uh, për publikut, në mënyrë që na me pas mundësi me reflektu ndaj këtë në dukurive. A, a të ka bërë për shtype se në Shqipëri nuk bëhet kjo gjë, me të atët me që... në shfaqet në Shqipëri? se nuk doa ta kritikoj tani, po nuk doa them shumë, i tha po një pjesë e mire e shfaqeve që vendosën në teatro tona janë komedi, janë riktime të shfaqeve klasike, dhe nuk ka një shfaqe të jetësisht politike. Për shumë, kam dë, kur kam dal nga, nga këtimi Karl Majt, kemi ndojnë urgjat aty të sheshi dhe ishin gjithë që përjetuan, po dhe një një ndjesi të, të caktuar nga jo shfaqe. Po, gjë nuk të ndodhë me komedit, për shumë, ose me Shakespeare, me me rektimin e Po, e vërtet, me sepse mendoj me që ndështë e ende trajtohet teatri si uh, vendi i arktimit, e jo edhe i një nivellit pak më të nalë, që shkemi fillu ndështë anë me trajtu uh, viteve të fundit, më i me thonë, se nuk është bash uh, në periude e ngusht, prej që kemi fillu me i trajtu uh, që shtjetë dhe temat uh, e nevojshme politike. Me që ka me ardhme, që ka fillu bashkëpunimi dhe shfaqja gajohë, është pjesë e te dy uh, teatrove, në një farë forme, edhe teatrit eksperimental që do tjetë vazhdimësi me, repriz, me reprizat e arshme, i bjenë që uh, më ndoj që në të ardhme do të ketë, uh, sepse është e nevajshme. Duhet ndoshta edhe shta dhe me fillu me umësu uh, publiku që me shku në teatrë dhe me pa po të vërtetat e uh, vendit tuj, pa para gjykime nëse përdoret një gjuh pak ma e vrajsh ose një tematik uh, e, e ndjeshme edhe e rënd për uh, populaten. Në Moskabotik e që në detektimi i kalmaj? Po, Uh, si e ke pare akimin e publikun në Shqipërin? Do shta publikun në Kosovë është mësuar me shpashet tila politike, po publikun në Shqipërin do shta është më pak i mësuar. Oh. Uh, këtë përshtype ka mund. Si e ke pare akimin e publikun për shfaqet uh, që usilën? Unë mendoj që ju tash keni nevoj shumë për këto loj shfaqet, për shkak që uh, reagimi ka qenë uh, i etëshëm do shta për shfaqet e tila. Kemi pas një uh, përkrahje të jarë zakonshme të shfaqet, kemi taku njerës më mandej, dhe se cilje ka të një uh, ndërshka një nevoj për shfaqe tila dhe në Kosovë, sepse shfaqe u pritë zakonisht mirë dhe kena marë fjallë uh, miradije, me thonë, në lidhje me punën. E kësoj shfaqe, po dhe shfaqeve tjera që punohon, se shpesh kemi edhe publik nga Tirana që vinë më në pa shfaqe në Kosovë. E, edhe më ndojë që është një, i nevojshëm. Dhe të thotë ajo pjesa e fjallëve Uh, pak rrugore ose e temave që janë të ndjeshme me utrej. Jënë në funksion të diçka, e, e po këtu vete, për shambull e, e ka e një fjallve. pak një barjerë, sepse në teatr, teatri nuk i përbalon. Jo, teatri i përbalon, sepse ato është uh, vendi ku ne du, duhet, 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 Se nëse ne tash do të abim, si që është shfaqja uh, ga gjo dhe flasin për ekstremizmin e dhënshëm të trive dhe për ndikimin e rjetëve sociale dhe për fjallorin vulgar të tyne, na nuk mundemi me thonë, hej, se këta të ri flasin Uh, fjallë vulgare. Jo, se ata duen me i folë fjallë vulgare, aty, duhet me është një realitet që na e dëgjojmë, mirë po vetëm nuk dëshirojmë e pa në televizion nëse nuk dojmë e pa në shfaqe. Ajo duhet me u pa, për me edhe në një farforme me reflektu në uh, uh, mensin ton edhe në uh, kontributin ton në përmirësimin e këtë uh, në gjonave negative, cilat të shënja jonë i rëmanë. Qëfar të si është të ndërtuar shfaqja ga gjo? Shua që nga gjo ju preferoj me arme pa edhe juve, edhe krejtë... Me shumë të nësi, që ka një grupë të në tiran që me zi për e e Kosovës, kur vinë, kështu që unë voh, do t'jemë... Uh, Përshka këtë që shfaqja racizmi të racizmin në pikë të parë, si që diskutove për punën e rastit të vërtet që ka ndodhë me një grua rome, e cila është rria dhe cu në Kosovë prej Belgjikës, dhe është hapë një lajmi raj shëm në një portal të pandërgjetë shëm, kinëse ajo ose grua burë s'kan ditas me e definu si formë, duke kalu edhe në alienë, po uh, vjedhë fmi dhe kam jaftu kjo lajmë, kjo dizinformat edhe trit me uh, e sulmu në ferizaj fillimisht edhe në vendet tjera, me e sulmu fizikisht në mënyrë brutale, një përson e cila nuk ka pas lidhje me <laughs> kur gjotjetërve që ka dalë me, ekspl me eksploru një ambient të ri në cilin realiteti e ka hudhë, jeta e ka hudhë në një vend krejt tjetër. Në gjari është kjo, mirë po dhe të të uh, parashitet skenat e dhunës, uh, fjalori vulgar, gjithë shka tjetër mirë po është të stilizume me, me, me kong, me uh, koreografi dhe vjen shumë kënëshëm edhe dhe përtonë në anën tjetër edhe e merë mesajjin, po në një anën tjetër edhe uh, këtu është në një farë sepse uh, post tjera është edhe ona arktu se një, e, e kësoj onë. Që e bëjnë të veçanë, sepse ti shkon me u arktu, mirë po anën tjetër uh, merë mesajet të forta, sigurisht të uh, kryon një farë ndjenje sensibilizimit e vetja jote, sepse uh, ne si qytetar, uh, kemi nevoj me shku ndo me i kujtu të kalu me tona, përshamu na luftën që kemi fillu me haru, për me qenë matë ndërgjetëshëm për uh, jetën në tunë, ose gjona që në balafaquan njerë. Shpa që është dhënë dje në Mosgaboj? Shpa që është dhënë me njështet të do me thënë të premë të njështë e premira, dje ishte repriza e parë, dhe sot është repriza e dytë e fundit për këtë muaj, për të vazhdu më me shfaqet në 4, 5, 6, 7, maj, 8, maj. Mm -hmm. Do të jetë pra edhe gjatë maj dhe kushdo që ka mundësi do të vijat ju, po më intereson si ka që në regjimi publikut në dy shfaqet që janë të ndërjetani? Mu i me thonë, Më shprej të shprimin tim për dje se ishte e shtunë dhe... A... Ju e dini besoj që të shtunën në kemi njëve një mënë shumë të rëndësishëm dhe <laughs> nuk shkojnë do të të Po, <laughs> do me thonë u po niveli i mungesës njerëzve, por në premier sigurisht që patëm frekuentim të matë njerëzve dhe unë ndjeva një energji ashtu si që ishtë desht me qenë energjia për atë shfaqe, sepse ajo shfaqe ka nevoj për koncentrim dhe ka nevoj për absorbim. Dhe të thotë nuk mundësh me prit publikun me reagu me qesh me batuta, sepse sigurisht që shfaqja ka dhe batuta, po uh, përgjësisht tematika është ajo e cila ty dë bën ndoshta dhe me undi pak fajtor nëse ke qesh në një moment, <laughs> për atë arsye është fokus 100% dhe është të nkonë absorbimi informatave, sepse ka shumë skena uh, ka shumë skena që bombardosh, skena pas skena, performansë pas performansë, uh, muzikë pas muzike, dhe me thonë, është e, edhe të duash nuk eshte për do të vëmendje. Dhe të ka nevoj për vëmendje. Cili është të roli atë në këtë... Po njëm për këtë roli kërësori kësaj e gruaz rome, e cila uh, uh, bulizohet, e cila uh, rahët, brutalisht, dhe uh, kjo dhe me thonë njëmonë, dhe janë katër aktorë tjerë të cilë të i përfaqësojnë fillimisht të tritë, të, të rinjët evropian të erin, dhe duke pasë dhe momente tjera ku luaj në dikush uh, polic, dikush uh, gjithë shka tjetër që ka shfaqe, dhe të thot luet prej atyre katër aktorve. është një loj si një loj uh, monodrame, e nxarje së kësaj romeje, dhe uh, ato që ka ajo i tregon që i ka përjetu në jetën e saj, vetëm luhen me personajet e ndryshme që vim për aktorve tje. Mm -hmm. um, si ka qënë për ty uh, të luaj e rolin e rëllin që luan, sa, sa e vështirë ka qënë për ty që të futesh, po temi, në, në rolin e një gruaj e rome të dhunuar dhe ta asilë është sa më besnikërisht uh, në skenë personajin? Uh, se cili rol, pa dalim uh, me vequn, ndonjë tjetër, është një sfit për neve, sepse ne uh, i... E, në një farëformë zhveshëm i prej personalitetit tonë dhe veshëm petkën e një personajit tjetër të cilin duhemi në mënyrë sa më të besushme me e transmitu. Kjo është shumë e letë në shfaqe konvencionale dhe klasike, ku ti prej filimi në fund e përfaconi për një uh, personaj. Ame në shfaqe të jetonit, ku personajit duhet këndojt, kërcejt, po, bëj balet, të bëj vrap. Po, gjithashtu dhe kemi vrap. distancime, sigurisht, se one e uh, për me një pjesë koreografi ose diqka, dhe pas taj futemi prapë në, në rol. Këto uh, lëj shfaqe e matë fështira, përshkak që ti për një periud, kohë një orë, një orë, një zetë minuta, ke në moment me, me në zonë emocioni, në shumë let me në zonë emocioni gjatë rrugës, mirë po shumë e fështirë ti në moment me, me undje që ki me në moment me këndu një kongë, në moment me qesh, në moment një, një situatë krej tjetër, o shumë ma e fështirë, mirë po, me që kemi ko që punojmë kësi loj shfaqe që kemi ka pritmin. Nuk ka qenë do të të edhe shumë e pështirë për realizim, po sigurisht që është teme ndjeshme, për shkak që racizmi është dukuni, edhe bolizmi sigurisht, është dukuni te për negative që si që thëtë edhe jetoni në në njënën prej skenave, thot që ne nuk kemi qep me i pranu që jenë epitete tona, mirë po thot që është një profesor aty që flet, kjenë se që rinja jonë është e shëndosh, dhe këto termë që i bulizmi, ratizmi, këto uh, kanë ardhë për e jashtë, na e kanë silë dhe na kanë nuk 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 i kanë veshë. Nuk jemi në këto vese. Jo, nuk jemi në këto vese, se nuk i takuj në mentaliteti tonë, se mentaliteti jonë nuk është kë. Mirë po, uh, puna është që ne duhemi me pranu realitetin, sepse dhe riso, ne nuk e pranujmë realitetin, ne nuk kemi me pas progres në për këto përmisimin e këtë, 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 këtë Duhet me i pranu gjithë shka që e, e, kemi, do të thotë, gjdo dukunin negativi, sepse nuk kemi i vetëmi as i fundit popull që kalonë për të gjitha këto që ka me, me i qujtë, duku një negative po i mojë, mirë po duhemi me i folë, sa ma shumë me i bërtit edhe sa ma shumë me ndërgjecu popullatën për eliminimin e të në. Dona, ashtë pak e rezikshme në thonjë za që ti tja të ja përplasësh publikut në fëtyr atë gjë që a i e bën, por nuk e pranon që e bën, ti thuash publikut që ti e racist, dhe je një racist i poshtër, Uh, a, si, si reagon publiku në këto moment? Se janë jan të të gjëra uh, që kush do nga ne, po, ndoshta i bon, ose kush do që është pjesë e publiku të i bon, po kur vjen puna dhe ti e shikon uh, një gjë që ti mund të keshë bërë në mënyrët pave dishme, sepse ashtu ka një qënë rethana, po, shëshëria, po, nuk e disë e qëfar, ta shikosh në skendë dhe të përplaset e vërtet a Si reagon publiku në këto moment? Uh, tash, me siguri, publiku që vjen me po uh, shfaqet, ndoshta nuk jo në nivel i kësaj kategorie, mirë po edhe nëse ka qenë, mendoj që ajo uh, ka me e ndjeni parë ndërgjëtsimi, ka me ndjeni parë uh, pendimi për me mos me vazhdu me me, me pasjelje tila. Ne kemi pasë dhe shfaqet tjera ku kemi fol për, për drejta të grave, për vrasjet ndaj grave, mandej për vrasjet politike. Kjo ka qenë pak ma e rëzik në një farforme, se e di që kam pas njerës në familje që më patë thonë a mund është me refuzu këtë rol, mos me qenë pjesë e kësaj shfaqe, ku kemi fol për vrasjet politike në mas luftës. Ajo mm -hmm. do më thonë, ka qenë, ka qenë e rëzik shme kështu për me u fol, mirë po nuk e di pse, po në Kosovë ë uh, ndoshta ka pas nevoj, po e pranon, do të thot, e pranon këtë loj teatri, që mm -hmm. menoj që shumë shpejt ka me ardhë dhe këtu. Po më duke, cime që kemi fillu këto bashkëpunimet. E, edhe këtu dësha dilja të këto bashkëpunimet. Këtë fundit, të pak të vitin e fundit, kanë qënë të shpeshta këto bashkëpunimet e, e teatrove të Kosovës me teatrove të Shqipëris. Në fakt, mu me thonë që është një prejt parave, kjo kështu në mënyrë uh, institucionale. Ka mujt me pas disa iniciativat... Uh, kanë qënë uh, iniciativat personale, por Private besaj, jo. mm -hmm. po. Uh, sa lërgë dhe sa afer janë skenat tona skena e teatrit tuaj komtar e teatrove të tjera uh, dhe skena e ishtë teatri tonë komtar edhe teatri tonë eksperimental. Po tash, si si filozofi, po themë. Si... Pa po i tash me ndojnë, ndoshta me që i diskutum këto tematika që ndoshta këtu ende më bëhën shfaqje ku teatri konsiderohet si arktem, ose si fjale e bukur dhe uh, fjale në rond, ose uh, fyrjen nuk e toleran, si që kemi marë mendime prej disa njerëzve të artit që e mbrojnë idejnë që teatri uh, nuk e përbalon uh, fjale në rond, ose të shamen, E diri sot ne kemi vite që uh, teatrin e konsiderojmë si një vend ku duhet pluhet e vërteta dhe duhet përplaset e vërteta dhe duhet gjindën pikat ma të ndjeshme të uh, ose problematikat ma të ndoja me cilat bëlla faqohet qëqnia jonë. Mendoj që këtu këtu është dalimi në mes të uh, teatrit tunë dhe teatrit këtu. Mirë po, me këtu bashkëpunime, po më mduke që ka me fillu me u bo një shkërirje e ndaris eksperienca dhe zhanëreve të cilave dhe kemi me punu shumë shpejt, në fund vit kemi me punu një shpacit të përbashkë të teatri këmtarë, Kosovë, Shqipri, Macedoni, në një produkt të përbashkët që ka me qenë me hap festivalin e teatrove në barë këmtare. Shumë e bukur, um, lejmë shumë i mirë shkyrë që teatrot në bashkë shqiptare bëhe bashkë, edhe lejmë shumë i mirë gjithmonë kur teatri Kosovës vjenë Shqipëri dhe ka bashkëpunimet tila. Uh, unë me zi po përse të vinë shfaqe, por me siguri që edhe ata që na kanë ndjekur po. ju është një gjallur kërëziteti që të vinë, të vinë shfaqe. Edhe njëherë, uh, është sot dhe pastaj 3-4 diri... Në teatrinë komtar eksperimentale dhe në mai jemi në datat 4, 5, 6, 7 u rat